Ai, ato shkolla që lidhë direkt me TikTokin. Ato ma nga të ma flatë para në të gjerë. Ajdi të shkoje e ka cërni vali për shkurti të një utë. Thank you.
lodh me, o dzuna, vallaj mbila dzuna. Kja... Thank you.
Për shëndetje. Sa po më rinam. Pamje. Poshtë të kena mbranë në Kozjak. Pamje të për e bukur. Në bjeshkën e thotë, gjendemi për momentin. A dhe si është, tete të pashtë. Ej! A? Pa për qatë të da, se ne në qatën e druën e ndurije jemi. Po Ersan? Hello. Me bëjnë në një interviu. Ja, ky, sportistua. Për shëndetje, për shëndetje. Ti të mirë kujem, bo? Hello, ha? Meli, qëfar është kjo? Kjo është bëhe. Vege? Tarianet, ha? Që kjo ka hupën, për në që flikë ka ardhë, dikush, dikush. Që është unë, zeqe ta? Bukuri e rallë, valla. Ka vetë në? Qa që e kishtë e valla? Da, gjatë, qaj.